500 vjet para konopit. O, 500 vjet në kryp në topit. 500 vjet qjellin e nizin. Hej, 500 vjet qo me vetim. Luft me turken, luft me shkja. O, një gjak pa i los dhe shtu. Mos mu tur me bajoneta. Mos ma shty të rën me zor. O, mos mi prek një pat me dor. Në bofsha një dor.